Lutem Zot, edhe një herë tua. Ta sot kena marrë O, zot, erën e... çfarë shtirimi e ku marrë. Sot kena marrë erën e... Mirë se ke ardhur. Faleminderit. Veç ke u dalë kra. Krejt, Krejtve. krejt. Burnesh. Kushtrimi, Veç e kjo. ka met një kil gjak. Veç e kjo. I kom bo krejt, vish so false. S'kena bërë, mirë, super. A kjo? E, mirë. Prit. Hajde, një, dy. Kjo ka mira? A më dobin e kanë ngucë shumë. A? E kanë ngucë shumë. Shumë, a s'ka rritë. Unë nuk e kum ngucë qash Jo, ti labin. mu jo. Veç kë Jo, po edhe kjo Eliona. Privatësi. Mos me nënë që del Privatësi një që mirë. ndëgjë kënina. Ti mos me pas përdor që ta Mu kam privatësi. pullëzu, mu kam... Jetë. Kum, jo, zemra, më Jetë. du shumë. Mo, se Jo, ti be, hapi, mua me këto jo, kam be, gjithë nuk të je ku e ditën çfarë, çfarë, çka Na e po, ki pas veç pak, pak, lem, lem, jo, jo, diskutoj një herë, jo, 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 Sot jam gëzu për tonin, o shpirt. Mos ma Jetoni prish. te olo këto, se me ty jam të folën. Olo, po prek nuk po din qa po fol. Jo, bre. Po prek në privatësi. Ani, u kry, u kry, në rregull. Privatësi, kom thonë karierë, në çka dush. Fol, ku dush. Ludës. Po në sene që janë qelë ta varre qelë, Qa ka mos ba prek, Ludo? kom thonë. Ka zhujt ka Mos thonë prek Edit, se s'bë me prek aty. shkurt ja kon aty bile ka një. Ka zhujt ka thonë Edit shko në gjithë ju Benitës. Kush i ka thonë? Ludo? Ludo. Ludo ka shprej pëlqime dhe për ve. Kallzo që ka thonë Ludo. Veç unë e thamë se që ty të kum pa, të shkallë. I kum kallzu dhe kësaj, thash nuk kum marr vesh mirë. Qa ka thonë Se ka Ludo? pas fjalë edhe gjermanisht edhe frëngjisht. Jo, Edhe ky po kum thot, ni ky shumë po thot pak. tjetër sane. Jo, jo. Ti tjetër sane, ky tjetër sane. Ja. Qa to? I ka thonë gjyll, së është femnë e mirë. Kush ka thonë Ka po gjyll? bën me Playboy. Kush ka thonë? Ludi ka Ludo thonë Edit. Edit. Kjo, Jo, nëse jo, kum ni qashtu. kjo tjetër Jo, sane unë i ka kum po ndi. krejt. Ti mund është me kuptu ma mirë, veç nuk kum ni të kundërtën. Unë e di që kum ni. Ja, Ludi jo. Po ngoje shkurtën një Unë e herë. kum Dje, pa. mbram. Ja, unë më bro. Po veç ngëm edhe një sen. Kamera nuk u kthy më një herë. Sa kum qëndru unë aty u kthy pak me vonesë. I kum po të Nije që ka thonë. Zemra, pa besu, pa Unë besu, që pa kum besu, ni, unë që kum ni, ke aty tha edin statusin tha që e kam, tha s'ma Ludo. lejon. Po. Se te kisha pas, do më thonë status tjetër, Benita tha është fin, po ai tha veç kompliment. Ja. Po nuk tha që kisha bo diçka. Ja, tha Edi në të gjuhët, tha Edi, po. Edi foli gjermanisht, po masi që e kum kuptu Unë s'kum para kuptu. përse gjermanisht, se Unë se kuptoj gjermanisht këtë. Benit kallzova, Tha, s'kuptoj. ich bin meine Freund, tha kam një shok diçka. Edhe s'kom ni mirë unë, se u Edhe kon edhe shumë e Edi zotë tha, vogël. shumë femnë e bukur, amo Nejse. Unë e kom një, qëre, ti nashta keni bisedën më herët, po unë kom qëndur shumë pak. Krejt, krejt bisedën, pi A dy adën. ditë E, unë e ju, unë e ju, unë e Dy Benit, ditë, a? ti për Meshkuj, pak. Plus nuk u marrë moshkull, vesh. mama nja. Unë e veç një e di, qëre tash Edi, kë e din ma mirë. Para menon të e njoh tonin. Mu ka do, Unë e fjollë kam një sen. Unë e pa drejtësinë. Nuk e du. Nuk e du. Unë Ju e ka kur të kam femnës. pëlqim të, për të dikush. Ka dalë E ata tham. shok që ki ndimu. E kum vrejt edhe sa pak dy javë jam këtu. Unë që tu, jo unë që i Kuptoj prej gjanat total dhe i i di gjuj gjanat, edhe... Po labi është ka eskalon, nuk po din qa po fol pi gojës, qa po Ti e ka qet. gërën e flesh, ti më thonë. Nuk po din, dush me kontrollu trunin, o vlla. Zemrën, unë e di, nuk bën ashtu, dush me kontrollu trunin qa fol. unë te për pak i kom ni, edhe kur kom ni diçka, Amo i thash S'kom Ludës, kuptu. tash hajtë se masani, o të mik, po... unë s'kom kuptu, do më thonë komplet. Këtë strategjin, Po, se Albën o të s'di E di shpëgju. se Edi shumë u ka afru qëtu Po, po, po. O, këta... E je, veç pak, Edhe kam hajtë kesh se shumë. unë jam këtu për... Po, Toni, nuk po du me Toni. fol njerë, thash. S'po du me fol, kaq. E Toni, edhe me kesh, kam kesh Kushtrimi. shumë. Ho, Kur të këta që të mlojtarin jashtë, unë e kom e, aty për ato. Po. Qa ka shku në dhëmë të Edi, kam fol, kam fol, kam fol, ta notën, ta notën, për tu li farsane, Kush që i na? s'mojnë. Ka Për shku ty, i ka a? thonë, për mua, e për këtë banor. Ka shku i ka thonë këtë informata Londrimit edhe Kludit. Se Kludi e ka një femër jashtë, që i ka thonë Londrimit, E di? Fola, po s'kam drejt me fol kur gjë. Se jo, jo, ne fole se i ka thonë Londrimit në kodër të lojës. Unë e di, mori, kum aja thonë. veri e lun lojën e biseksualit, Kush? Klodi, Publiku tash ka me të rejtë. që jo, jo, ti mundesh me lujt nëse ki fytyrë me lujt biseksual, do të thonë identitetin fals, do të thonë je total fals. Kurse Nëse ka ik diku ai u bon lodra e Klodit, edhe më e keqja. Londrimi, apo? Po. Mu më tha ta kom qitë Me murës, e s'foli kje kur. që që lun edhe me këto, po edhe lun edhe me Elionën. Me mu jo. Me Elionën dje kam pas Vallai, me mu shumë, s'un lun shumë, kërkosh. një farë bisede tepër Që nxehtë, të kujdes të në koni ka thonë. Kujdes, edhe kujdes, po të kujdes. kallzoj Ti pa direkt, që më ka- që Veç më ka pak. njeri ma fake Se Klodi, se Klodi, edhe kushtrimi. E di. njeri ma manipulues që manipulon do Unë të po thonë ashtu një me muj mami ditë, jam. një muj ditë Si edhe me foli, si foli përqafime. hiq. A mu Mami, që më kanë bua ki, po? Më mas gati duhet thash kujdes. Amo, mami si Toni. asë hiq me. amo prapë se prapë, unë i kom thonë, që kam u marrë që zoti, unë e kisha, unë e kisha thonë vetë produksionit, po du me pos info, veç të minuar ditë javë për javë, nuk u ma polla, veç mi demasku se farë njerëz kem këtu. Fal, fal. A ki pa mu që më kanë bu për shak teje? Une, po, Edhe po, krevatin ma ka shinu, hongë shumë. edhe krevatin e kom dërgu ma ka shinu me lujt me Mo, mua. të kushtrimi, Po ti, ti, që e ti, kursi ti je me kushtrimi, gojë katastrofë. Veç po të kallzoj unë ty. kushtrimi e ka E, a, a zemrën pe ma merri ka rikë kështu tullën se s'po muj me nejt me stikla? Kushtrimi është njeri që s'ka që s'ka, s'ka burrni. Po. Si ka ato heq. Ai në pikën më të dobët me mujt me sulmu, sulmon. Kurse unë jam qëtu i vetmi banor që nuk i preki. Unë i preki kjo nalt. Se e një vetën se çfarë niveli kam, që aty kam qef me ase. S'ki qa më kallzon. Unë e Toni, njëri por që më shu, Mu më shku te pak Benita, që fjalët e mia, Me Toni. njoft njerin, Bornia. a fol me shpirt, Ngëm. a fol vesh me kështu, Toni. shmek, ose me diçka. Se kam qatë dhunti. Toni. Kështu që e di që diçka ka ma shumë. pite. Unë edhe këtu kur sum që të Une- detresha, unë i vaket se Qëre, unë... Eliona, po të kallzoj drejt, kur s'ka fol keq për mu. Nuk e di pse. E A më kom- këto ka reagu shumë. Ka reagu, po keq me fol ju, se këtë kanë reagu gjysa, kanë reagu keq gjysa mirë. Po. A më prapë se pa hija jem, u konë ma e fuqishme, Që që u konë me se do pulja. persona kështu që janë konë, që s'janë A më keni, Po, po. ma shumë po vretë mungesa e Toni se prezenca e juj. Unë dhe Toni, A jetin të zoa do të Sham keni mjekna. mungu, e, e ke që e ninaj. Kur po dashish, po s'mungojshin Toni, njerëzit. ngëm. Njëri i parë, kur e dal ti, kur e dal ti, që kem shku Benitës operës, dhe që kom thonë, Tonin e kanë çu kapsull, edhe mos kaj, edhe mos u brengos. S'm kanë jem çu unë. një. E po, unë i kom thonë, s'dja keni atë pjesë. Edhe a pesë qitër, mu merë shumë keq që i qiti veç ta tre, e s'm ka qitë edhe Që mua, që se... dy javë jam të shku të Po, poshtë. Unë e kom dit edhe mu ka dhimë shumë Benita, S'muj edhe me më fol çu, e kom ka për qofë edhe kom thonë, mos u bë merak, se Toni ka mu kthye. E kom thonë. Nuk kom pas bilet ose diçka, po këtë tjetër sen që në histori kam e një. Nuk e dini as çka. Publiku, me siguri. Vetëm do me tregu diçka. gjë me Publiku, publiku. Vetëm një sen do me të tregu. Që ku është Benita, që ku është Kushta. Publiku e ka këtu. Mas shumë të që ka përjetu. Edhe kanë ndje zemrën që e kam rana, qaq. Apo S'du nin, gjë me thonë. Toni, mas shumë të që mu, më kanë sakatu këta, kanë ngacmu, jam unë. Kanë ngacmu dhe Benitën, e ketën. Ama mu që më kanë bu, Mu që më kanë bo? Po të kanë ngacmu për shkak kish me je, po apet i kallzu Luanesh. E, veç Klodi që të ka orë për shembull te shtrati edhe aty unë e posha me manipulimin e Klodit. Kur të shtrojat e jo? Dje, Je? Kur? që ka orë te shtrati, të ka përqafu. Kur, mure? ha? Po, Natën, a? para se, jo para se më ra me fjetë. Apa kushtrimin E, ai a kena ka bu prime, atë. pas kanë luj që to Me pse së të më biseksuale, ej. Edhe i kanë janë lavanderi, ka përqafu, që e këshëshin njëri tjetrin me atë zorrën. Okej, po, Për ku e dje, qyre? a, dje që më A kanë di që më kanë bu keq. qëtu ajo? Që ki dardaleci, Ama ka nuk ka... e dim pse ka Ne. orë, që ton problemi. E Po, pse Toni. ka ardhë? O, Po kallzëm se ajo është pjesë që u pa, do më Po thonë. ta marrë një që se e vëni. Po marrë se s'muaj. Qëre, jo se që ke ndryshe, do më thonë pi ekranit, te Po, ekranit. Unë e di, e para këmë Pi ekranit, shkon me një vend, bëhet me një vend, ti nuk e di pse. Nuk fol Klodi, po dish me ja kuptu pse e ka bërë ato. Te ti, A te të do Eliona, më te që Eliona, te ti. Edhe në fund kthehet Se te na t'janë Lundrimi. alë puni që s'ka. Ky lun me tre, Po. okay? E lun biseksualin, që sani nuk e Eja pëson. në dhomën e rrëfimeve. Po sanë si të thonë, kallzë sanit që jam pa. Jo. Unë e kam drejta mos. Ki drejt, ki drejt, se dhe unë ju këmë gjuhë Identitet është ai. S'ka lidhje. A të më thonë Benit. E më mgu mu, i qatë Më disa jam të mure. menu me ikë sante. Jo, me ikë mos Jo, ik. po çfarë ti? A më do mure që ti. E Benit, do mure do shme qitën.